Qendra Edukative Profesionale EJA është institucion arsimor që përfaqëson sistemin e arsimit dhe edukimit aktual. Qendra EJA ju ofron kurse për gjuhë dhe qëndrim ditor për nxënës. Programi kurseve për gjuhë ju ofron gjuhë gjermane, italiane, angleze, macedone, turke dhe shqipe. Pas çdo përfundimi të kursit merrni certifikat. Kurset organizohen për fëmijë dhe të rritur në grupe ose kurse individuale. Qëndrimi ditor është program i veçantë për fëmijë prej klasës së parë deri në të pestën. Ky program përfshin përgatitjen e detyrave, ushqim, transport, aktivitete kreative dhe argëtim. Në qëndrim ditor, nxënësit marrin pjesë para ose pas mbarimit të mësimit në shkollë. Lokacioni rruga Ilindenska 110 Kostivar. EJA në vendin ku arrihet suksesi.